Po kështu, mua më vjen shumë keq se viti 2017 po përmbyllet me shumë vrasje, fatkeqësisht vrasje të cilat nuk po arrin institucionet kompetente të gjejnë vrasësit të shumë shqetësuese dhe nuk lënë shumë hapësirë që të shpresojmë se vitin e ardhshëm, vitin 2018, na pret një stabilitet më i mirë se ky që e patëm këtë vit. Për mua personalisht, para gjithave, është siguria e qytetarëve në radh të parë, është ajo që institucionet kompetente dhe gjitha organet e rendit duhet të jenë më koshient, më të kujdesshëm dhe të punojnë në drejtim që qytetarët të mos kenë, mos të ndodhin histori të këtilla. Janë vërtet shumë shqetësuese edhe si qytetare edhe si prinde, dhe kjo, nëse ndërlidhemi me prognozat për vitin 2018, më duhet të them me keqardhje se ndoshta më bëjnë pak më shumë pesimiste se që realisht jam, dhe duke i pas parasysh edhe zhvillime tjera në vend, si për shembull lëkundshmëria apo ekzibicionet që po na ndodhin dhe që po na përsëriten mes partnerëve qeveritarë, nuk po jep shpresë që do të ketë një stabilitet dhe që realisht mund të sjellë edhe zgjedhje të radhës, që unë si qytetar as pak nuk dakordohem dhe mendoj se Maqedonia definitivisht po e përsërit për 12 vitet e fundit fenomenin që asnjë qeveri mos mund të realizojë një mandat 4 vjeçar ashtu siç është e parashikuar me ligjet e Maqedonisë. Si qytetar është për mua shqetësuese ky fakt për arsye se në çdo zgjedhje Maqedonia po shpenzohet resurset, njerëzit, burimet, finansat dhe në çdo proces zgjedhor gati se çdo gjë po ngrihet. Dhe uroj që partnerët qeveritarë së pari tregojnë pak më unitet të mbrendshëm, kompaktësi dhe mos ti maltretojnë shumë shpesh qytetarët me zgjedhje të përsëritura dhe të ripërsëritura.